My Song është formati më i ri televiziv në media tona. Ju kanë pa, si ju kanë akseptu në fakt. Po bot një hit, po një hit, një këngë, po bot shumë njërë sezonale. Po të regom, a ko të bëjmë një zëshkone? Meritoni një duar për titje shumë të modhe.